Numri i jetëve të humbura në të gjithë botën për shkak të infeksioneve që janë rezistente ndaj medikamenteve që duhet t'i trajtojnë ato, mund të rritet me gati 70% deri në vitin 2050, tregon një studim i ri që nxjerr në pak krizën në rëndime sipër të superbaktereve. Në progresion rritës, nga viti 2025 deri në vitin 2050, bota mund të shohë më shumë se 39 milion vdekje që i atribohen drejt për drejt rezistencës antimikrobike ose AMR sipas studimit, i cili u botua një ditë më parë në revistën The Lancet. Rezistenca antimikrobike ndodh kur patogjenët si bakteret dhe kërpudhat zhvillojnë aftësinë për të shmangur medikamentet e përdorura për t'i vrarë ato. Organizata Botërore e Shëndetësisë ka quajtur rezistencën antimikrobike si një nga kërcënimet kryesore globale për shëndetin publik dhe zhvillimin e nxitur nga keqpërdorimi dhe mbipërdorimi i medikamenteve antimikrobiale tek njerëzit, kafshët dhe bimët, të cilat mund të ndihmojnë patogjenët të zhvillojnë rezistencë ndaj tyre. Studimi i ri zbulon se kur bëhet fjalë për prevalencën e rezistencës antimikrobiale dhe efektet e saj, ne presim që ajo të përkesohet, thot Dr. Chris Murray, drejtori i Institutit për Metrikën dhe Vlerësimin e Shëndetit në Universitetin e Washingtonit. Ne kemi nevojë për vëmendjen e duhur për antibiotikët e rinj dhe administrimin e antibiotikëve në mënyrë që mund të adresojmë atë që është me të vërtetë një problem mjaft i madh, tha ai.